Debatet duke si i kanë lënë vend përplasjeve fizike në shtëpinë e Big Brother VIP. Ditën e djeshme, Sara dhe Francesca janë përplasur për punët e shtëpisë, ndërsa nuk i kanë kursyer as pak ofendime ndaj njëra tjetrës. Mirë po mbrëmjeles e diele, situata mes vajzave ka degraduar deri në përplasje fizike. Sara është përpjekur të futet në tualet me Francesca, ndërsa kjo e fundit nuk e ka lejuar dhe kur ka dalë ka shtyrë me forcë duke ofenduar me etiketime të tilla si ignorante debile. U dëshdërira banoreve të tjerë që situata mes vajzave të mos i kalon të saqet e sërish. Kjo nuk është hera parë që shohim të tilla skena në shtëpinë më të famshme. Pasi dhe pak ditë më parë pati një tentativë për përplasje fizike mes Pranitonit dhe Fationit. Të gjithë banorët janë trënditur nga kjo ngjarje e pazakontë, të cilët një pjesë është mundur të qetësojë Francescën, ndërsa pjesa tjetër të qetësojë Sarën. Një zarr fizik kanë bërritur në shtëpinë sipas së cilit vëllai i madh ka deklaruar se nuk i toleron as pak banorët. Sipas zarfit është anuluar televotimi dhe njoftimi për banorët do të jepet të martën. Një tjetër ngjarje e pazakontë ka tronditur mbrëmjen e së dielës shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Sara dhe Francesca thuajse kanë përfunduar në një përplasje fizike për shkak të debateve të tyre. Gjithçka ka nisur nga Francesca, e cila i ka kërkuar Sarës që të rregullojë rrobat e saj duke i quajtur zhulse. Këtë ofendim të Francescës, Sara e ka pritur shumë keq dhe i është kthyer me të njëjtën monedhë, duke e ofenduar. Ajo që ka kulmuar debatet e tyre ka qenë momenti kur Francesca ka qenë në tualet dhe Sara i ka shkuar pas derës, duke dashur të futet me zor, në mënyrë që të dyja të përfundonin në tualet. Dhe në këtë mënyrë do të shkonin kok më kok në nominim. Francesca në momentin që ka dalë ka shtyrë me forcë, duke bërë kështu që të debatojnë me tone të larta, duke mos u ndalur me ofendimet e tyre. Të gjithë banorët janë trënditur nga kjo ngjarje e pazakontë, të cilët një pjesë është munduar të qetësojë Francescën, ndërsa pjesa tjetër të qetësojë Sarën. Një zarr fizik ka mbërritur në shtëpi, sipas së cilit vëllai i madh ka deklaruar se nuk i toleron më as pak banorët. Sipas zarfit, është anuluar televotimi dhe njoftimi për banorët do të jepet të martën. Banor, Big Brother nuk ju paralajmëron më. Televotimi anullohet. Flasim të martën.